Përshëndetje. Sa i përket pagave të forcave të armatosura, por natyrisht edhe personeli civil i administratës publike, si në gjithë administratën, si që tha dhe nga Ministri i Financave, përfiton rritjen e vetë, por specifikisht, unë dua të jap lajmin e mirë për gjithë ushtarakët të gjitha niveleve, nga ushtari 4 dhe deri te generalët, të një rritje signifikative të pagave. Dua të rikujtoj që kjo rritje e madhe e pagave filloi në vitin 2022, me rritjen më të madhe mbase të historisë të pas viteve 90 në Shqipëri, me 30%, dhe një premtim angazhimi kryeministrit ka qenë që pagat e forcave të armatosura do të rriten çdo vit, pavarësisht politikës rritjes pagave të përgjithshme të administratës publike dhe më gjërë, derisa ne të arrim nivelin mesatar të vendeve të aleancës ku bim pjesë. Pra një objektiv shumë ambicios, po që siç do ta dëgjoni me këtë rritje të sotme, shumë të rëndësishme, jemi shumë afër, jemi duke kaluar vendet e rajonit edhe duke shkuar drejt niveleve dinjitoze të trajtimit me pagë të ushtarakëve tanë. Ushtari 4, që është niveli bazë i ushtarakut, në vitin 2022 ka patur pagën 42.000 lekë. Meritja në vitit e këti viti, pra prej 30%, shkoj në 54.600 lekë. Pastaj në vitin 2023, duke mbajtur premtimin, patëm një rritje prej 7% dhe shkoj në 58.000 lekë. Meritja në sotme, shkon në 71.000 lekë. Pra diferenca e brenda 2 viteve, nga 2022 deri sot, e rritje së pagës është 29.000 apo e thënë në gjuhën popullore me të vjetra 290.000 lekë. Dua të theksoj që në fillim, që të gjitha pagave që do të lexoj, ju shtohet edhe një trajtim ushqimor që jepet në formën e pagesës, në formën e pagës, prej 160.000 lekë. Pra, në të vërtet, një ushtar i 4, si që quajmë, gradën më të ullët, nuk do të marrë 71, por do të marrë 870.000 lekë në dorë. Këtë duhet ta dëgjojnë të gjithë të rinjtë, të cilët kanë interes dhe duhet kenë interes në fakt për fushatat tona të rekrutimit. Të jesh sot ushtar, ta fillosh karrierën në forcat armatosura, e fillon me një pagesë prej 870.000 lekësh në dorë, natyrisht ka kërkohen 2 vite eksperiencë dhe pastaj kjo rritet nga grada në gradë. Politika e këtij viti apo e këtij vendimi të Këshillit të Ministrave është një rritje nga 7 deri 22% në ndryshim nga rritjet e 2 viteve të fundit që kanë qenë të shesta, pra janë rritur për të gjithë gradat me të njëjtën përqindje. Ne këtë vit i japim më shumë prioritet gradave më të ulta. Pra gradat më të ulta kanë rritjen më të madhe në përqindje. Vazhdojmë, Reshteri. Në vitin 2022 e ka patur pagën 48.200 lekë. Me rritjen për 30% shkoi në 62.660, me rritjen e sotme shkon në 800.000 lekë plus 160.000 të trajtimit ushqimor. Majori e ka filluar në 2020, e ka patur në 2022-shin 68.800 lekë, shkoi në 99.420 lekë pas 30% rritje në 2022-shin dhe sot shkon në 107.000 lekë pa trajtimin ushqimor. Pra, diferenca në 2 vite është 382.000 lekë, e thënë në gjuhën popullore. Koloneli në 2022-shin paguaj 110.000 lekë, shkoi në 123 me rritjen prej 30%. Sot, me vendimin e sotëm, shkon 158.500 lekë pa trajtimin ushqimor. Generali e ka patur 127.500 në vitin 2022, shkoi 165 me rritjen 30% në këtë vit, dhe sot, me rritjen e sotme, shkon në 190.000 lekë, pra brenda 2 vitesh një rritje prej 62.500 lekësh. Në buxhetin e pagave, brenda buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes, që këtë vit e rikujtoj ka arritur në 2% të GDP-s, duke bërë Shqipërinë një nga 22 vendet aleate në NATO që përmbushin angazhimin për 2% të GDP-s së buxhetit. Pra në buxhetin e pagave ne transferojmë, lëvizim 11 milion dollar, po e them thjesht, duke patur parasysh që dhe personeli civil gjithashtu do të ketë rritjen e pagave siç u sqarua nga Ministri i Financave. Unë tani kam kënaqësinë shkurt edhe shpejt të
sjell këtu edhe një vendim tjetër të sotme të Këshillit të Ministrave, i cili ka lidhje përsëri me rritjen e pagave, por për një kategori shumë të rëndësishme që bën një punë shumë të pasvendësueshme, shumë të çmuar, që janë personeli zjarfikës. Sot ka një rritje që shkon deri në 30% në varësi të gradave dhe po i lexoj shpejt, asistent zjarri që është niveli më i ulët, grada më i ulët e më ulët e zjarfikësit, paga aktuale është 46.000 lekë, rritet në vlerë në përqindje me 30.43% në vlerë 120.000 lekë ose 14.000 lekë të reja dhe paga sot shkon në 60.000 lekë. Pra, sa po hyn në shërbim me zjarfikës, paga fillestare nga sot do të jetë 60.000 lekë. Zjarfikës, një grad më lartë, ka patur pagën aktuale ka 52.500, sot i shkon në 65.000. Krye zjarfikës nga 55.000 shkon në 70.000, krye inspektor zjarfikës nga 74.500 shkon në 85.000, inspektor zjarfikës nga 64.200 shkon në 75.000, komisar zjarfikës nga 97.500 shkon në 105.000, drejtues zjarfikës nga 108 shkon në 115.000, drejtues i parë zjarfikës nga 120 shkon në 140.000 dhe drejtues i lartë zjarfikës nga 131 shkon në 160.000 lekë. Pra jemi në nivele shumë dënjitoze e natyrisht dua të rikujtoj me qenë se jam këtu duke e mbyllur me një fjali, jemi për fat keq në prag të sezonit që të zjarreve siç e quajmë, vera e nxehtë sjell edhe dhjetra dhe qindra vatra zjarresh, ju bëj thirrje kryetarëve të bashkive, por natyrisht edhe një apel të gjithë forcës son zjarfikse të qëndrojnë në krye të detyrës për eliminimin e pasojave nga një stin që fatkesish pritet jetë me nxehtë se herë të tjera. Shumë faleminderit.